Në ditën e parë të fushatës kundër dhunës me bazë gjinore, Qendra për zhvillim komunitar Sot për të Ardhmen në bashkëpunim me Bashkinë Durrës dhe Mbështetjen e PNUD në Shqipëri ka përruar një qendër të re komunitare miratuar nga Këshilli Bashkiak Durrës. Në këtë kuadër është ngritur edhe infrastruktura për ofrimin e shërbimeve sociale me fokus të veçantë në shërbimet për viktimat e dhunës në marrëdhëniet familjare. Ditën e hapjes së 16 ditëve kundër dhunës me bazë gjinore dhe në familje, hapim sot një qendër të re me shërbimet specializuara në kohë pandemie. Kjo është një arritje shumë e madhe, I shtohet qytetit Durrësit, një qendër e re komunitare me shërbime, jo vetëm me shërbime komunitare, por me shërbimet specializuara kundër dhunës me bazë gjinore dhe kundër dhunës në familje. Cilat janë këto shërbimet specializuara? Shërbimet e specializuara janë jo vetëm këshillimi psikologjik, mbështetja ligjore dhe adresimi I viktimave të dhunës në antarët e tjerë të mekanizmit referimit kundër dhunës, por janë edhe shërbime si që ishte shërbimi specializuar për prindërimin. Prindërimin dhe mbështetjen e familjes dhe fëmijëve për të menaxhuar stresin, për të menaxhuar konfliktet dhe për të menaxhuar situatat e dhunës në familje. Librin e ri që ne kemi lançuar në mbështetje me PNUD-in është një libër për familje në familje, është një libër shumë I thjeshtë me lojra të ndryshme ku Rolet gjinore mund të kenë një barazi, ku babai, gjyshi, vllai mund të marrë pjesë njëkohësisht si nënat për të ndihmuar fëmijët apo gjithë familjen për të luajtur së bashku dhe për të pasur një familje sa më të shëndetshme. Në përunimin e qendrës ka qenë pranishme dhe kryetaria Bashkisë Durrës, Emiriana Sako, e cila është shprehur se institucioni I qeverisjes vendore do të ofrojë mbështetje të vazhdueshme për këtë kategori. Në ditën ndërkombëtare të dhunës ndaj grave, në këtë ditë që është shënuar në gjithë botën, ne bëjmë një hapim një qendër të re e cila rrit shërbimin ndaj kësaj kategorie të dhunës. Gjithashtu në qytetin e Durrësit ne do të impenjohemi që të kemi dhe qendra të tjera të cilat do të forcojnë këtë shërbim le të themi. Ka qenë gjithmonë prioriteti jonë mbështetja e grave në nevojë dhe Shpresojmë që nëpërmjet këtij forcimi dhe shërbimit psikosocial, I cili do të jetë një shërbim I ri që do të futet, do të mbështesim edhe më shumë këtë komunitet. Ndërsa deputetja e Qarku Durrës, Klodiana Spahiu, ka shprehur bindjen se dhuna në familje do të jetë në fokus të punës së Parlamentit Shqiptar, duke sjellë në vëmendje edhe miratimin e ligjit të ri vetëm pak ditë më parë. Mesazhi është shumë I rëndësishëm, bashkë ja dalim më mirë dhe me të vërtetë ky bashkëpunim I shkëlqyer I sotshëm, ditën ndërkombëtare të luftës kundër dhunës. Bashkëpunim me shoqërinë civile dhe me bashkinë për hapjen e kësaj qendre. Mendoj që është një mesazh shumë I mirë dhe një mesazh që tregon që ne do ta luftojmë këtë fenomen me të gjithë forcën dhe mundësitë që kemi. Parlamenti Shqiptar ka miratuar ditë më parë disa ndryshime ligjore shumë të rëndësishme për luftën kundër dhunës. Dhe pikërisht hapja e kësaj qendre tregon dhe njëherë se si bëhen realitet vendimet që merren në parlament. Se si të gjitha aktet ligjore që miratohen në bashkëpunim me bashkinë realizojnë atë zhdukjen e atij fenomeni aq të rëndë që është dhuna në familje. Siç e përmendi edhe drejtuesja e qendrës Sot për të Ardhmen, zonja Fabiola, ne do të përpiqemi me të gjitha mënyrat për të bërë të mundur që familja të gëzojë dhe të jetë sa më në harmoni brenda vetes. Për këtë gjë ka programe të veçanta, ka programe prindërimi të cilat Bashkia e Durrësit e ka tashmë një traditë dhe ne do t'i rivitalizojmë. Kjo punë dhe kjo përpjekje nuk bëhet vetëm. Kërkojmë bashkëpunim dhe kërkojmë mbi të gjitha një mbështetje të vazhdueshme. Shërbimet psikologjike dhe ligjore do të vijojnë të ofrohen si dhe numri I telefonit falas për viktimat e dhunës në familje. Fushata kundër dhunës do të vijojë me aktivitete sensibilizuese, stimulimin e bisedave publike dhe edukimin e komunitetit për të rritur ndërgjegjësimin për rritjen e dhunës ndaj grave, si dhe takime me punonjës të njësisë administrative, si dhe administratorët social në nivel qarku.